Tha duhesh me shku tha në stacion me raportu rastin. Thash o zotni, a di çka tha zoj, n'dash me shku shko, mos dash ditën e mirë. Jom met pa Për një me e fjalë. ki Alfa. Domethënë, Çka është gjaja ma e çuditshme që e keni pa në trafik? Ma e çuditshme që më ka ndodhur para nja 4-5 dite, një veturë na rrezikoi bajagi do do makina tjera, edhe ma e çuditshmja që u çudita dhe kom thonë kurrë mo atë numër policisë nuk kam e thirr, beso që jom met pa fjalë. Tha duhesh me shku tha në stacion me raportu rastin. Thash o zotni, unë foto i bona kerrit. Rastin po raportoj përmes teje, je ti policia, kom thirr në polici. Po po tha, veç mundet me thirr dikush me bo hajgare. Thash po ti nëse bon hajgare, numrin tem e ki. Emni jem del se jemi të regjistrum, atëherë më ndjek mu penalisht. A di çka tha zoj? N'dash me shku shko, mos dash ditën e mirë. Jom met pa Për një me e fjalë. ki, Alfa. Për besë për një me e kom. Jom, jom tmerru, edhe kom thonë kurrë mo, ku me di çka me pa para syve, unë e mo policinë e Kosovës nuk e thirrë. E, kur më tha qashtu, me qatë sjellje, o, ti zoj, tha, dhe, në fund, e, unë e meta pa tekst. E pata rastin, i kallxova, na rrezikoi të Alfa, ajo është alfa, ajo është alfa kontrolla në kuadër të policisë, por unë shumë shpesh raportoj në polici. Nuk më pas ka ndodhur qështu me u sill. Veç është e tmerrshme sjellja e tij, domethënë. Ora, kur ka ndodhur po thu? E kam numrin këtu i ka 4-5 ditë s'ka ma shumë. Maksimumi është një javë ditë. Është e tmerrshme. Nuk pas ka ndodhur asnjëherë qështu me u sill. Seriozisht, unë u meta u shtonga, thash në rregull, më fal që të shqetësova, Lahile, ditën e mirë edhe Unë, unë për, për qartësinë e juj, rastin që e kom pas, kom pas probleme me hetus, sepse policia deri në momentin kur kemi shku në stacionin policor e ka bo bukur mirë punën e vet. Zinxhiri është pak ma larg. Ndaj, ndërsa për Alfa kontrollën, nuk pas ka ndodhur qështu me u qas. Ani që jam një prej njerëzve që shpeshherë raportoj. Jam njëri nga Jo, jo, ata që sa ma në raportoj. fund bile kështu sikur rini shkova nerva dikur dhe a diçka vazhdojnë, dashta me orë me Dhe kjo raportu biseda atje. jote incizohet, ti mund të ankohesh për bisedën që e ke bo Valla atje. jo asnjëherë nuk e Se kam. ki Ku një, mu anku? mirë shumë, s'ki Ku kohë, mu anku? okej. Jo, moj. Po, Unë e thira me raportu një Po, rast, nuk- në nuk- rrezikoj nuk bajagi është- do makina, e po raportoj halo, ai më dyp edhe ngjyrën e syve, sa killa i kame. Pa, ai që më syne, na kanë lodhë mo. Raportet kur të bohen, duhet më marrë për bazë, edhe me ra- ata me, me një herë, do me thonë, me, ë, me, me reagu E me një qartë, herë. e qartë, e Për qartë. besë, nëse reagojnë, veç një 2-3 mujt e parë, vallojnë ndryshe kanë më thirrë njerëzit. Nëse reagojnë, nëse thotë më ka thirrë filonit, ka raportu që je hi keq qëtu, e ki dënimin mi shku të shtëpia, pas jem bre veni i madh na, as një milion e gjysë për mund me na, me na rahatu në gishta me dasht, po nuk po don kërkush. E për që ata po thojnë, pse po ikum, pse pelojnë këtë vend, valloj për qëta, se s'po ki siguri tek e fundit. Hej, mytet njeri si si mu myt një një mizë, se maca e qenë janë pak ma të Kjo, ndaj. kjo është për tej policisë, beson. Është e tmerrshme. Kjo është për tej Duhet policisë. mandej gjykatat më marrë me Po, këto punë. po. E jo ti shkon atje landën ja fshin pluhnin atyne, Qashtu. landë që i kanë gjykatë, është e tmerrshme. Kjo është shumë e vërtet. Kjo është shumë e Di, vërtet. po më vjen keq se na si Te pak jemi sistemi. më fort po Jo, pe, me, Faleminderit shumë. miro me u relaksu, se ne prap ja dalim. Faleminderit shumë që na thirre. Numra i dhe kanë Mos harro kemi dal populli ma i lumtur në Ballkan. A, po, o s'di kom për vetin, bre. E, qashtu s'di as unë kon për vetin. Faleminderit. Miru pafshim.